Një aksident i rënd automobilistik ka ndodhur në autostradën Selanik-Verja, ku sipas burimeve policore deri më tani janë konfirmuar 4 persona të vdekur dhe 22 të plagosur, ku 10 prej tyre janë në gjendje të rëndë shëndetësore. Aksidenti tragjik ka ndodhur rreth 70 km larg Selanikut. Dëshmitarët okular shpjegojnë se aksidenti ku përfshin rreth 40 makina u shkaktuan nga një kamion. Kamioni ishte me targa bullgare dhe drejtohej nga një rumun i cili është arrestuar menjëherë nga policia greke. Shkaku i këtij aksidenti mendohet se janë bërë disa punime rrugore nga korporata energjetike greke në aksin rrugor që lidh portin e Igumenicës me kufirin grek. Pasojat e rënda të këtij aksidenti kanë ndërprerë qarkullimin në rrugën Egnatia dhe aktualisht kalimi i automjeteve po bëhet nga aksi i vjetër rrugor. Zyrtarët nga policia lokale ndodhen në vendngjarje për të bërë ekspertizën e ngjarjes, por ende nuk ka një konfirmim zyrtar për shkaqet e këtij aksidenti tragjik.